Në spitalin e qytetit të Ferizajt, shtimi i numrit të personave të prekur me COVID-19, si dhe aksidenteve në trafik, po e mban atmosferën e punës në nivel të lartë të angazhimit. Dyfishimi i shifrave në qershor dhe korrek, krahasuar me muajt para prak, i ka përball mjekët e spitalit me nevoja shumë specifike të trajtimit të pacientëve. Për trendet e reja të përhapjes së koronavirusit në komunën tonë, foli doktor Hajreddin Lata, pulmolog. Në 10 ditën e fundit kemi një fluks të rritjes së numrit të pacientëve edhe në komunën e Ferizajt, të pacientëve pozitiv COVID. Mirë po që për momentin në spitalin tonë nuk janë duke u trajtuar këto raste, për arsye se që nga përfundimi i fazës së tretë të pandemisë, në spitalin regional të Ferizajt nuk trajtuhen pacientët me COVID-19, mirë po ata që kanë një gjendje klinike pak më të rënduar referohen që të marrin trajtim në klinikën infektive në Çekullk. Numri nuk është edhe aq i madh në komunën tonë, mirë po kemi një trend të rritjes së ngadalë të numrit të pacientëve që po dalin pozitiv. Një situatë më e rënduar është me rritjen e aksidenteve në trafik. Në qytetin e Ferizajt gjatë muajit qershor dhe korrek janë dyfishuar këto raste. Derisa në 3 muajt e parë të vitit ishin numrat shumë të ulët të aksidenteve në trafik për shkak të masave kufizuese të qarkullimit në kohë të pandemisë, gjatë 3 muajve pasues janë rritur rastet e aksidenteve në komunikacion. Ndërsa në qershor dhe në korrek, disa aksidente kanë përfunduar edhe me fatalitet. Një pasqyrë të plot të këtyre aksidenteve e morën nga krye infermierja e emergjencës primare të QKMF-s, Afërdita Muharremi. Ndërsa statistikat sa i përket prillit janë rritën prej 20-ve në mars, të thotë është rritën në 33 raste në prill. Mandej prej prillit deri në maj janë rritë edhe 10 raste të reja në komunikacion. Mandej në qershor janë rritë edhe më shumë raste, fatkeqësisht fatale mandej, a e kuptani. Do thotë qershori dhe korriku kanë qenë mbi 40 raste në ndeshje komunikacioni. Do thotë që se cilin muj kanë jo fatal, mujnë e kalun kanë qenë 5, dje ishte njo. Mbeten shumë aktuale apelet nga të gjitha institucionet për vazhdimin e masave të kujdesit anti-Covid, si dhe të rritjes së kujdesit në komunikacion.